Akuzat e opozitës se ka favorizuar biznesmen të lidur me krimin duke i dhën tendera pagar, kërë e bashkja i kamzës Rakip Suli, i ka cilësuar të pabaza dhe në funksion të asaj që e cilëson dhe si politika e së shkuarës. Në një intervjis për më cënë, a i ka bërthirje kundështareve politikë të përbalen me fakte e prova dhe jo deklarata nga selit e partive. Më e fëtoj, prezidentës më e me medjestuaj, letra para sa duhet shumë 5 minuta, Sa e ka në rakip suli ma në taksa që ma në qeverisë shqiptare dhe shfa pasurri ka. Shfa ka paguaj me i rogë dhe shfa pasurri ka. Së mos mërë me fjalë, me shpifje, po mesajji për gjithë politikin shqiptare që kamza dë votoj qëtëtarët e kamzës njëri unë e punës, jo njëri unë e fjallës, njëri unë e punës, jo njëri unë e lafeve, dhe njëri unë e punës, dhe jo njëri unë e përbatjes. Tek sa shpre u bindjen për një fitore të thellë më 14 maj, Një komend sulli e kishte edhe për kundështarët politik, Arjan Hoxhën e reshtuar Kraberishës dhe Bilbil Bajraktarin e grupimit të Alibejajt. Hoxhë e flasë i Losejis e shef për të pas një vend pune, kurse unë e kam e thash pak me par, e kam unë e kam mision, a ke vend pune, kurse përse për këtë Bajraktarit, flasë me gjithë respektin që realisht, Ashtë një mjekë ndërruar, bërë e i respektuar nga na imbe pa tjetër, por fatke si se ka eksperiencën e administrimit, sepse dhe në të dikush, po t'i rakim nga e fitove, po po, unë dërtova di shka me vizionin tim, unë dërtova di shka me botën time. Suli undal dhe tek investimet në bashkin e kamzës, ku vëri theksin tek infrastruktura dhe ndërtimi i parkut, të cilin e konsideron si një ndër projektet më të rëndësishme të qytetit.